Ishi për jakuin anko me video 3, këtë radhë jena me një vlog special, si falinderim për ju për 10.000 subscribers, edhe kam pas plan me bo një video thjesht, ku ulqa dhe folqa për rrugën time në 10.000 subscribers, ndoma, ma ishte shumë video thjesht për më uqyt speciale, pra ne vendosa me ardhë me bo vlog, si që shim jena me vend bukur natyr, pra kena me shku me shokun tim, Arin, që ja kam njës YouTube-ës me ta, edhe mi shok tjetë e poj ka arra në kanal, edhe ane që. Pra kena me shku me event që quhet Mini Europa këtu në Belgji, ku janë gjitha monumentet e Europës, më të famshmet, më interesant, më të bukrat, me një version më të vogël. Edhe besoj që kam qenë shumë interesante, ju falenderoj edhe një herë për 10.000 subscribers. Është diçka, mund duke ju numër i vogël, ama është diçka e madhe. Edhe jena më shumë se numri është shumë më i madh pa glitchin, po YouTube na ka një fuck YouTube. Me glitchin 10.000. Pra së prap shkojmë edhe besoj që kam ju pëlqyer ky vlog. Shkojmë. Ha, ja pra shqipa ku jena këtu, jena të shku për me mor biletat për me hy mrejna. Për me një Evropë. Ne është rruga për me hy. Ok, fuck ja. Vetëm të hymë, pagujmë edhe masa ne vazhdem prafë. Jep. Ja pra shqipa ku kena hy, na do të me përdor maska se nuk na lijohet pa to. Pak të moraj mask bukur, që ja vlen. Edhe kjo është minë Evropa. Kjo është pia e vogër. Për të këna pagu 16 euro, edhi, është nësën që është ma e madhë se sa këni me mi, ama e në... Unë për vetë Angela e mahnitor, nuk di që me thanë. Për mu është një monument i madhë, kjo, edhe se, qire, barën e kam presë të tërë, edhe shpin shumë mirë e kam vizatu, kjo, kjo ja vlen 16 euro, në të edhe unë jam dhe të dhe. Plus, kjo quka Pujaraj që ka në Francë, që ka shpia e Gjin Monetit. Gjin Monet, ta dhevë shakukën, hajde. Kjo është ajo që kena arbe vërte. Kena me tregu të gjithë, plus a ne mundet më pa dhe atomjumi. Më lodhim, ma mori frime në dhe. Që ku jena, pekalujmë, ajo, s'po më ishme këtë urme kalu. Më të bëzu, kajde. Le, këshire ke flamurat përveç Shqipërisë. Shqipërisë nuk ka, le, kam flamurin tim, së më interesant. Hej, big up. Në kanë dhënë dhe libra, ama unë s'ledze libra shkollës dhe ledze libra të kine. Bo dhe gjuj në uj, qka në duen? Që ku jena? Aje, që Alkinze ku ato hec, që ku t'ashtinuj Alkinze, vëshpak. Sa me lek? Helikopteri për t'ashka munit, oke, oh, fuck you. Që ato mi ju mi mas neve, shumë interesant. Gjena ka, jo, interesant kështu mrena ju, ma për jesh është një sen e madhë, një monument i madhë, se atëherë gjena ka, me, kur gjë, iq, pa lidhje. Se është e sere parë që jam ka në t'ja ma. Pa lidhja, këshire këtë sanë këtu që ishe, shumë fort. Ama kena më afru e kena me spiku më mirë. Danimarka, përgjësh. Gjëja parë që gjithëm është kjo e Danimarkës, janë ca shpia si... Ose është muzika me copyright. Oke, do të më vëkujtë e së për copyrightit. Plus që janë ca shpia si anije, të këtë me mrapsha, si të prishme. Si Titanic iso. Ja, ku janë edhe informacionet që kanë Danimark në Qualcomm Farm Han. Kani buton, patrosi buton? Jo, është për them bota. Kjo njës ka muzikën, pëse njëse bre? Copyright. Fak. Butoni për copyright është qajodhe. Kjo në qaveni është, që asë i Hollanda. Ose Vienna ose Hollanda. U, pasa Mercedes ati. Suedia në Stockholm. 10 milion në nësim milion. Kshan një, kshan një. Qifa arin krasin me këto, sa është? Ma i vogl jam unë, e A mendojnë që kisha mujtë me hitë që e shpijet, të që e dhejrë është atë? Po, po. Mërë të se i vogëli. E di. Që e në to? Êshtë kupa e Fall Guys, por me më kapë. E, shë. U, kështë tjelë. Në kujtë është ja? O, he, në shë? Në Finland. Ja, pra kjo që e ka në Finland. Në Helsinki. Ata që e këshurin la kasë dhe kofele e dini, për gjdo qitatë. Një anë. Oke. Coca-Cola. Në Tallinn. Copyright. Mos, në knaqër muzika, bëll. Fuck you. A mune me panta? What the frick? Një planet, në të bëjnë një ndërtes. Kë
Çile Hollanda. Garant Amsterdam, jo. Amsterdam më pëllot, Hollanda. Jo, Hunsbruck, se këtu veç kryshtetin e tregojnë. Emrën e ndërte, venën e ndërtesave i shumë që ty, Maastricht. Që ty jo Maastricht, Hunsbruck. Këtë këtu ishë. Purk, purk. Edhe këtu e keni mutë. Këtu shë kena Belgjika, qëra? O, Belgjika. Shë ka Belgjika? Kullë. O, e di unë për është. E di unë është, kam qatë e kja. Vev. Pje metrë, venën. Shërëne. Shumë interesant. Ja, da, ja. A dhe hecim që ty? Kjo komuna në ndërdejtë. Kjo polici, jo mini artizan njerëzë, se këtu normal është. Kushe? Kjo është zuhë e kjeri. Këtë vikë shpesë. Ndeshje pas ka pas. A hypi më këngë si atëherë kur shkum në koncert? Që në të martu? Hajt për hajt. Kini dhe të vane. Au. A kja po, jam kanë këtë një. Kështë? Të mërë të nështë i fogli. La vashë këri, kështë da? Okej. Sa t'jo po milka? Milka? Jo po milkës, jo po fat milkës. Jo po fat milit. A më se s'po ndodhë kush ja? Oh! Holy shit, hajde! Ha, e prisa! E prisa! E prisa! Vazhdo se u prisat. Ok, vazhdo, vazhdo. Hajde. Hajde, po u prisën, të angelim në tjetër, më falojnë. Hajde. O, sa gjina. Aaaa. E kanë hup t'i kanë. Hajde se këtë këna pas humbje njërë. Këtë komente e rip. Rip? Vajtë shë? Albani. Që Shqipria. Edhe këtu veç A e kanë po. Macedonia, Europa. Po është të tek 1914. A e ki dikush një stilo, ta heke veç këtë mutë këtu. Uuu. Ku është kja dhe? Anvers. A nënvers? Antwerpe. Antwerpe. Muzikë, copyright. O, këshurë, këshurë. Përgjina. Së në majtë, së në duraj. U, si vërgjoni? Aeroport, ikim rapë, ikim rapë. Cili airfield dhe kjo? Brussels Airlines. Për Mitrovicën, kjo në Garant Hollanda. Garant, ose në Gent, në Gent o kjo një me. Të shpia jo të i gjithë. Në Gent është, po, e ma jo, se e ma i men. Kjo qyteti, urën e ma i men këtu, autobuzi treshi kalon këtu. Yes, treshi. Këtë njerëzit e din që të kalon treshi. Shuj, treshi kalon që aty, nalët këtu dikun, edhe këtu kisane me hejtë, me kalu këtu. A ma këtë bosh rruga, what the fuck, dy lokale gjithsej. Kishte qenë Shqipëri në Kosovë, zhdojnë do të tesë kishte pas lokal për para. Okej. Okay. Këtë pjesë është në Aldem dhe Ista. Adem i Knej. Hajde. Në Angli, UK. Okej, okay, tani më rrinë në Angli. Që sa shpejt këna orë, po për në Belgjikë më berin në Angli këna orë. Thoni që si, oh, ja ku është e vërë. UK, EU, Europë. A mutët se ka ndalë për Europës këta, pisat. United Kingdom. Jep. London. Oh, hajt, këshyre mu i me gjithë KSA në këtë dikun. Kje Brexit, këshyre. No, no, no. Kje, hajde shko shko. Jo, yeah, të posh, të posh, të posh, qa jo. Këshyre, këshyre. Mas të je, Eiffel Tower. Gjeng, gjeng, taj vogre të eka. Edhe unë që e imaginova më të madhe. That's what she said. Pa, pa. Ma e këtë hypit e mo, në hypit në malu. Dhe i këtë filmoj. Dhe të gafë. Attack on Titan. Jetzt. Kyojin da. Kshirni, kshirni njerëz. Këtu jena, Eiffel Tower. I want to make out with someone here. Okay, here the phone number. Ai, awesome. Copyright.
Baget. Ok, ok. Nuk keni pa gjo. Levol dhe lash. Ok, mund me vu komet. The fuck. Qa mund me bëne këtu? Jena të lujt. Do të vu komet. What the fuck. Ok, ja ku jena hajdu ti. Dishme në zanë, ti mu bro. Hajde. Hajde për në loj. Jo. Po, o, fak. Shko këri vit. Aso, o, më kape. Kitoj. O, në me dojë që të kej poli. Në Francës të kjo, po, Paris. Qo se... Në Francës? Qysh? Francës ke. Jo, në shit, se Paris për shumë që aty. E ku është Parisi? Në Francë. Sa të shumë? Shive, atë gjënë, kujtoj në kushe ka patë filmin animum një përbindës në Paris e dinat gjënë që ullet përbindës që gjënë atë mrejnë kërkushtë atë hajde më kujtu, hajde këtë arë pojtë. Okej, asim ka mërmalli, këtë ka mërmalli për Kosovën, për Shkupin, më ka mërë për Shqiprin, për Kreta. Edhe, o, të kina këtu. Tu i kina gati, shkem. Portugal, e? Ja ku jena të Ronaldo. Portugal. Copyright. Ja ku të bëhe Cristiano Ronaldo. Ne. Copyright s'po dojnë me në thangë. Love you Portugal. Shout out Portugal. Se kanë bëhe Kosovë. Casa de Papel. Espanja. Madridi. Copyright. Ju vetë? San Solanzo e Skolazo. Casa de Papel. U, Zorro! O, dhe në? Sorry. Sevilla! Leje këta një... E, shive, dejmi me ata. O, kshire? Në bërtit, ole! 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 What the fuck, bëjë dhe her? Ole! Hamut! Kshire? Bërtit një olesit ha një mut. Ha mut! E, këta kam bëhë gjasme për t'hujkët, nuk kanë menu që të vinë shqiptar këto. Si bërtasin këto olej, du ishqy me bo subscribe al kingën. Oke. Olej! Oke, vetë a thanë, bëjnë një subscribe. Oke, këtu mune kina pakuj pare që me mujtë për komandu anijen. Ari për momentin është i dhonë anijes t'kuqe. Është nga lodhi kje. Okej. O, për plas budalli. Gëng. Gëng shit. Okej, ta një rrada ime. Shive këta po. O, nërë. Okej, tërmet. Fuck. Fu, që fare ere. Edhe kjo kulla është trajmë të Italis. Se di kush ja ka fut në grush. A, e, në Pisa që e ka kjo. Për ne e në Pisa, shef. Kjo rrim ven Pisave, se Pisa të kanë shty. E ne e kanë dhonë ven i Pisave, se shi që kanë bo. Shifë shi auto po kjo tipi. Romania ka djallin e vogër që... Të ndja me një Romania. A, din... Madin. A, dëm. O, Italia. Ok, kjo që ka interesant. Okej. Ari, pas kështu të ca kile, a? Po nga rrësht. U, raketa nasës të dikë. Kështë e ato numru? 4, 3, hajde ullu. Gojë muzikën. Moje?
700, oho. 600 sekonda, e që presë. Ja, pra kena njërë që në të pritë tunë që me njësë kjo muti. Hajde, isha la po njësat, njëzat, në të mdhjet. Lërë, të lërë. 5, 4, 3, 2, 1. What? What? Oh, damn. Piku, hajt, për hajt. Ok, jenë në Greqi, e pëse nuk e kam qef Greqin, po sa vend që Shqibria ose Serbia kena probleme me ta. Po, këtë gjë e rëndësishme. Na thekin, që aleshin është kjo, akë këpollës, ja, ku dihëm që e ka jemi. Po edhe kjo, e rëndësishme. Diçka tjilë është edhe në Shqipëri. Shqipëri kam pasë kënë eskursion me shkollën me diçka tjilë. Edhe në Shqipëri, po edhe në Durrës më duke të ka. Edhe në Greta ka, edhe në Greta ka. Po sa, e, a që bardhë në kamërës për duke t'hiq. Shumë e bardhë. Me, së dime që aleshin e kanë lyve, shumë e bardhë. Shqipë, shqipë, e, a të një në shpak. Më që pare, kër e lëviz, nuk duke t'ku gjanë, duke t'ket bardhë. E, krym duke t', okej. Ma shumë prita shumë pak, ishte shumë e madhe se sa prita. Mjaft e madhe ishte, bukur, edhe tani shkojmë edhe shopim e bëna gjë tjetër shtes edhe e krim vlogun për sot. Njerëzi jena këtu, Alkinzi ka qitë një story, shka me ndonë ju që ka me shqit. Shumë për juve keni ti që tha e Free Fire. A hajgare i të lujt a qysh? Vazhdoja. Video speciale për 10.000 Free Fire. Vlog ma arën. Oh, që e legendë kjo? Oh, legendë kjo ka që bash. Më ban janë i follow. Okej. Okay. Aj, që ataj keni menu jëmë? Shumicët e juve keni gjetë, ama dopi juve jo.